Miqtë e mi, jemi këtu në Reze Dielli në transmetim të drejtë për drejtë në rubrikën Një libër për ju. Në fakt, sot është pikërisht dita e dur për të folur për librat. Ne do të përqendrohemi tek librat për fëmijë konkretisht, si një ndihmës shumë e madhe për të gjithë brezat, pasi libri asnjëherë nuk duhet larguar nga dora. Unë menjëherë do të prezantoj mikeshën e cila na vjen për herë të parë këtu në Reze Dielli, është Zamira Devole, e Gjithete. cila faleminderit mirëseerdhët një herë, Faleminderit për e cila ftesën. punon në shtëpinë botuese Pegi si redaktore e librit shkollor dhe ati artistik, kështu që besoj që do të kemi gjyra me shumë vlerë për të thënë. Po, po. Ne e kemi trajtuar dhe herë tjetër botimet të Pegi, dhe duke qenë se ju keni marrë përsipër një kolan të tërë botimesh, po e vazhdoj me pjesën tjetër të një personazhi shumë të dashur për fëmijët, Jeronim Stilton, Stilton, po. dhe aventurat e tij gazmore, pse jo për të bërë një shok i ngushtë me fëmijët tanë. Po, patjetër. Janë tre librat të cilët kanë emërtimet përkatëse, Ndjekin që serin. vazhdojnë nga Mbretëria e Fantazisë, me katër mjushët në xhunglën e zezë, Fantazma e Metros Fantazma e Metros dhe dhe Misteri i Misteri i Thesarit Thesarit të të Zhdukur. Zhdukur. Ne do edhe do t'i tregojmë sigurisht. Besoj që kanë gjetur goxha përkraje mbështetje nga prindrit dhe Po. nga fëmijët. Kryesisht për çfarë moshash rekomandohen këto botime? Atëherë, duke qenë se tre vëllimet e para të Jeronim Stiltonit dhe libri tjetër që ishte jashtë seris po me këtë personazh kryesor, Jeronim Stiltonin, u pëlqyen nga fëmijët, ne menduam që ta vazhdojmë serin Botimin. e botimit të këtyre, sepse kjo seri ka shumë vëllime. Kështu që ne po vazhdojmë me pjesën e 2-3 vëllime të tjera, meqense janë histori shumë interesante, fëmijët i pëlqejnë. Desha të bëja një parantezë që botuesi kur përzgjedh librat, si për fëmijë ashtu edhe për të rritur, duhet të përmbush dy misione shumë të rëndësishme. Së pari që ta pëlqejë lexuesi, pra të qëllojë në shenjë. Megjithëse kjo jo gjithmonë është e arritshme sepse pritshmëria e lexuesit mund të jetë e paparashikueshme. Po. Dhe së dyti të përcjelli mesazhe pozitive, të përcjelli vlera. Dhe ky është edhe qëllimi ynë. Po. Duke qenë se seria e Jeronim Stiltonit i përmbush të dyja këto, atëherë ne menduam që ta vazhdojmë këtë Rëndësika seri. e që qëllimet jenë pozitive dhe nga Tim ana e botuesit, pastaj Po. gjërat rrjedhin. Kjo i përmbush të dyja këto funksione, Kritere, po. të dyja këto kritere. Ju në fakt keni kohë që merreni dhe keni në dorë një moment të rëndësishëm, le të themi, do të thënë si për sa i përket botimeve shkollore, por edhe pjesës më argëtuese të botimeve për fëmijë. Çfarë referoni zakonisht kur bëni përzgjedhjet në shtëpinë botuese Pegi? Atëherë thashë i referohemi të dyja këtyre funksioneve të përmbushen. Shumë i rëndësishëm duke qenë se ne merremi dhe me librin shkollor, domethënë jemi të konsoliduar tashmë në treg me librin shkollor, edhe pjesa e librit artistik e përmbush është në funksion të librit shkollor. Sepse pikërisht kjo seri e Jeronim Stiltonit, jo vetëm që është argëtuese për fëmijët, që ai mund ta lexojë në kohën e lirë, të argëtohet, por ka edhe shumë e rëndësishme është edhe ana didaktike. Sepse nëpërmjet këtyre librave fëmijët mësojnë shumë fjalë të reja, të cilat Po. nuk i kanë, mund të mos i kenë hasur më përpara, Dhe nuk i njohin në dhe nuk i fjalorin e njohin tyre, po. shprehje frazologjike të reja, të cilat në 90% të rasteve kuptohen nga fëmijët, pavarësisht se mund të jenë të panjohura për të, sepse i kuptojnë nga konteksti, nga imazhi që ilustron Po. tekstin, dhe është e kuptueshme. Dhe nga mënyra se si jepen këto fjalë, domethënë mënyra shkrimi që përdoret për të dhënë një fjalë që mendohet që mund të jetë e panjohur për fëmijët. Për shembull, nëse themi ishte një ditë e acartë, Po. marrim një shembull, fjala dita e acartë është bërë me një shkrim që duket si stalaktite dhe fëmia kupton që e acartë është një ditë shumë e ftohtë. E E evidenton, le të evidenton, themi, e po. vën e nxjerr në Në pa. pa, po. Domethënë, dhe ato fjalë që mund mos i njohë, i kupton fare mirë nga konteksti, nga mënyra se si janë dhënë për fëmijët. Kështu Besoj në që këtë pjesë e bëhet kujdes plotson. edhe me Shqipen, apo jo? Absolutisht, këtu thash ka shumë shprehje frazologjike, të cilat kur janë shkruar në gjuhën origjinale normalisht janë marrë nga italishtja, por përkthyesi ka bërë një përzgjedhje shumë të mirë që këto shprehje frazologjike t'i japi sipas shqipes. Pra, Të nuk është një përshtatura mirë. përkthim fjalë për fjalë asaj shprehje, sepse Po. në shqip mund mos ketë kuptim, Po. por është gjetur ajo e duhura në shqip. Dhe në këtë pikë këto libra e përmbushin shumë mirë edhe këtë funksion të pasurimit të fjalorit apo Mos edhe të vënies në punë të të vënies të fantazisë, të fantazisë, vizionit, absolutisht, po. sepse këto kanë çdo vëllim, pavarësisht se këto kanë numra,
seria ka numra, këto janë të ndara, ka secila ka aventura të veçanta nga njëra tjetra. Ku çdo herë fëmia njihet me një aventurë të re, mëson për personazhet që janë të pranishëm për herë, të Jeronim Stiltonin dhe miqtë e tij, familjarët e tij, por ka dhe personazhe të reja, të cilat kanë emra shumë simpatik, shumë të veçantë. Ato janë të lidhura kryesisht me botën e mjushëve, edhe emrat e vendeve, emrat e personazheve, ato tipizojnë karakterin, se cilin karakter, do me thënë, si pas karakterit personajit, është gjetur, është vendosur edhe emri. Për çfarë grup moshash rekomendohen, apo kanë diferencë botimet nga njëri tjetri, në librat? Atëhere, nuk mund të përcaktoj fikse, sepse dhe zhvillimi i fëmijëve sot është ndryshon nga fëmija në fëmijë. Atëhere, kushdo që ka mësuar të lexojë, 6 ose 7 vjeç, nëse është në shkollë, ka mësuar të lexojë, i pëlqen të ulumtoj, të mësoj gjëra të reja, absolutisht mund t'i rekomandohen. Rekomandohen patjetër, dhe nëse ka ndonjë fjalë që nuk e di, mund të pyesi mësuesen, prindin, kështu që do ta mësoj. Edhe për mosha më të rritura, sepse këto kanë thash një fjalor shumë të pasur, kështu që kushdo mund të lexojë. Edhe të rriturit mund ta lexojnë me unë i lexoj me shumë kënaqësi sepse ka dhe situata shumë simpatike, situata gazmore. Ka fëmijë që duan që edhe prindrit të jenë pjesë e leximit, të botës së tyre, kështu që mund t'i lexojnë së bashku, patjetër. Duke kaluar dhe një kohë të këndshme sigurisht. Jeronim Stiltoni si personazh, çfarë përfaqëson? Do thonë ky si emër është një emër tashmë që po njihet edhe nga fëmijët tan. Përsa i përket botimeve jashtë Shqipërisë, ju si jeni ndeshur me... Atëre, Jeronim Stiltoni është njihet kudo në botë, a i shpërkëtyre në 37 gjutë të botës dhe sot një shqitje rreth 20 milion kopje kudo në botë. Kështu që është në mbarë botën e shumë i njohur dhe duke qënë se dhe fëmijët në Shqipëri, në zhvillimi tyre, me ndorësht, po aq afër sa atyre në botë, sepse dhe fëmijët sot kanë mundësi të marrin informacion nga burime të ndryshme informacioni, nga librat, nga filmat, nga interneti. Atëre menduam që dhe për fëmijët këtu dhe ishte shumë e përshtatshme. Dhe çdo, dhe më rëndësishme është që nuk bëhet i mërzitshëm si personazh, sepse çdo herë ai tregon një aventurë të re në fund të së cilës fëmija mëson merr një mesazh të caktuar, nxjerr një ide, të themi siç ka qenë. Po, besoj që janë edhe libra që e bëjnë fëmijën që të mendojë dhe të fillojë të krijojë vetë ose të nxjerrë pse jo ato mesazhet edhe vetë. Për shembull tek vëllimi që un kam në dorë, Misteri i Thesarit të Zhdukur, personazhet në krye Jeronim Stiltonin shkojnë në kërkim të një thesari në det, faktikisht ata nisen për të gjetur një person të dashur që kishte humbur para 20 vjetësh, por aty gjejnë edhe një thesar që kishte 16 diamant. Dhe në përpjekje kemi disë dy grupeve se kush do ta merrte thesarin, thesari bie në det dhe kështu nuk e merr askush. Por në fund ata gjejnë një amfor, ja mësuan dhe një fjalë tre, gjejnë një amfor në cila ishte mbyllur shumë mirë vullosur dhe kur e hapin aty gjejnë një djathë qindra vjeçar që ishte shumë i çmuar, pra atë dhe ky ishte thesari më i madh. Për mjushët djathi? Kështu që prandaj dua të them që i mëshohet këtyre vlerave, domethënë jo vlerave, jo gjërave materiale, por edukon vlera. A, kjo është e rëndësishme. Kjo është e fëmijët. Aspekti edukativ. Ata nisen, ata u gëzuan shumë që gjetën këtë thesar, por në fund thesari nuk ishte i askujt dhe thesari më i madh që gjetën ishte personazhi, që ata miku i tyre që gjetën pas shumë vjetësh, dhe kjo amfora për të cilën ata morën edhe një çmim. Çmimi mjush i zerë është këtu, është përshtatur, prandaj them që çdo fjalë, çdo situatë është e përshtatur me ka një parashtesë ose prapashtesë që e bën të dallueshme për botën e mjushëve. Në fakt vetë bota e fëmijës është e përbërë nga shumë përkëdheli, nga shumë fjalë ledhatuese dhe shpeshherë përshtatet edhe me botën e kafshëve, prandaj shpeshherë janë kafshët që njësohen me nëpërmjet këto ngjarje. Po, nëpërmjet kafshëve, personazheve kafsh, ne fëmijët marrin, mësojnë vlera që duan edukuar tek njerëzit. Por kjo jepet në brumë që ta bëj sa margëtuese, prandaj jepet në këtë mënyrë. Si janë të formuluar si struktura, si janë të strukturuar pra si libra, duke qenë se kemi të bëjmë me fëmijët që ndoshta nuk janë mësuar ende me leximin shumë të stërzgjatura ose janë të ndarë në pjesëza? Po, këto janë të ndara në kapituj shumë të shkurtër dhe brenda kapitujve ka ato janë me pak fjalë, kanë shumë figura, ka shumë ilustrime.
Dhe tham ato fjalët që janë në funksion të, të idesë që duan të japin. Për shembull, nëse themi u hodha përpjet, shkrimi është bërë në një formë të tillë që vjen duke u ngjitur lart. Dhe është edhe më e kuptueshme dhe është më e këndshme dhe për fëmijën nuk i mërzitet ajo që lexon, sepse në çdo faqe ai gjen nga një gjë të re. Vije të re që në pjesët e brendshme të librit ka gërma me ngjyra, ka figura që konkretizojnë ndoshta edhe e ndihmojnë fëmijën atë krimin e fantazisë ose për ato fjalët që ju tha që mund të jenë të panjohura. Ndoshta janë një ndihmë e madhe për. Po, absolutisht. Ky është dhe qëllimi i i botusit ose i atij që e ka pasur idenë për ta bërë këtë libër, prandaj edhe këto kanë kaq shumë sukses sot në botë, sepse kjo është veçantia e tyre që fjalët e vështira jepen me një lloj imazhi ose me një lloj shkrimi që e bën të kuptueshëm e të kuptueshme atë fjalë. Kush e ka krijuar ironin stil tonë si personazh? Tani nuk është thënë botërisht se kush është. Pra është ende e panjohur. Është ende e panjohur, nuk është thënë domethënë që kush është, por mendohet që është Elisabeta Dami, është vajza e botusit të famshëm të Dami Editore, sepse dhe në frontespicin e librit shënohet ideja origjinale nga Elisabeta Dami. Kështu që mendohet që është ajo. Mund të jetë ajo, po. Mendohet që është ajo, sepse ajo sot po i përkushtohet shumë edhe ndihmës që duhet u dhëm fëmijëve në nevojë. Në shumë shumë lidhë shumë afër me botën e fëmijëve. Shpeshherë ka persona të cilët japin dhe transmetojnë mesazhe pozitive dhe nëpërmjet punës së tyre, po duan të qëndrojnë të fshehur, janë modest në natyrën e vet. Ndoshta edhe kjo është një tjetër vlerë pozitive që fëmijët duhet ta marrin edhe gjithë brezat që po edukohen apo jo. Me këtë duan të thonë, mendimi im është që duan të thonë që nuk është e rëndësishme se kush është ai që e ka shkruar, po çfarë përcjell, çfarë do të përcjelli, sa ndikon, si ndikon ai pozitivisht tek fëmijët. Po libri i dytë se kam dëshirë t'i tregojmë të tre këto botime një nga një, edhe pse nuk janë të vetmit, pasi kolana vazhdon. Kolana vazhdon, por duke qenë se duhet një farkohë që fëmijët i lexojnë dhe ti përtypin, të themi. Po. Pjesët, sepse ai mund t'i kthehet një faqe e 2-3 herë nëse nuk arrin ta kuptoj. Kështu që duhet një periudhë kohë që ai të mbaroj me një pjesë e pastaj të mund të lexoj pjesën tjetër që dhe mos të merret gjatë gjithë kohës me leximin e kësaj serie, mund të bëj një shkëputje, të filloj një libër tjetër, të një natyre tjetër. Pra ju dhe botimet pikërisht prandaj bëni me pjesë të ndryshme. Me pjesë, po, prandaj bëhen me pjesë. Libri i dytë, i pari ishte ky që folëm, Misteri i Thesarit të Zhdukur, i dyti është Fantazma e Metros, ku përsëri personazhi kryesor Jeronim Stilton i vendoset në një situatë të vështirë, të themi, po që gjithmonë ai në fund arrin që të dalë me sukses. Mendohet që në Metros e qytetit është një fantazm, maçok fantazm shumë i madh, nga të cilët kanë frikë. Maçoku është gjithmonë është problematik. Dhe pas kërkimeve, ulumtimeve që bëjnë personazhet, ata kalojnë shumë peripeci, gjatë këtyre peripecive dhe mësojnë gjëra të reja, zbulohet që kjo ishte vetëm një, domethënë ishte një truk. Ishte një truk, nuk ishte gjë e vërtetë. Ndërsa tek vëllimi tjetër, tek 4 mjush në xhunglën e zezë, dhe ky është shumë interesant, fëmia. Një mjush na duket si majmun aty në kopertinë. Po si majmun, sepse është në xhungël dhe është duke u kacavjer këtu. Personazhi kryesor është ka disa fobi, ka disa frikra. Frikë nga lartësitë, frikë nga maçokët, nuk diskutohet që kjo nuk. Frikra që mund t'i kenë edhe vetë fëmijët. Pikërisht, to janë, domethënë, fëmia nëpërmjet kësaj kupton që këto frikra janë normale. Si mund t'i Të gjithë mund t'i kemi. Ai ka shumë frikra, ai ka dhënë pikërisht këto me një qëllim që edhe fëmia të kuptojë që këto janë normale për një njeri, frika nga ambientet e mbyllura, frika nga lartësitë, frika ndaj insekteve dhe personazhi ka të gjitha këto. Dhe pasi shkon te psikologu dhe nuk gjen shpëtim, atëherë ai ndërmerr një udhëtim në xhungël ku do të ndeshet me të gjitha këto dhe kupton që përballja është mënyra më e mirë për të shpëtuar nga këto fobi që ai ka. Dhe në fund personazhi ynë impost këto fobi përveç asaj ndaj maçokut. Në përgjithësi në fakt kur hasemi me tregimet ose historitë për fëmijë, përgjithsisht përfundimet janë pozitive, sigurisht sepse ky është mesazhi që duam të përcjell. Fëmijët duajnë që të kenë zgjidhje ose edhe për atë moment që mund të krijojnë në fantazinë dhe në mendjen e tyre, duajnë që të kenë një zgjidhje pozitive në fund apo jo. Ky është edhe misioni i
Imaginoni një fëmijë që rritet me fobi dhe me frikë që nuk gjen zgjidhje, nuk gjen kush ta kuptoj, edhe tek personazhet e botuar do të ishte një problem vërtet apo jo. Po, prandaj po them që autori e jep këtë për të dhënë zgjidhje në fund. Që fëmia të kuptoj që këto ekzistojnë, por gjithmonë ka një zgjidhje, ai duhet të përballet. Duhet të përballet sigurisht. Unë shoh që kemi edhe dy libra të tjerë atje, të cilët ndryshojnë nga nuk janë pjesë e kësaj kolane, por që janë pjesë shumë e rëndësishme edukimit të fëmijëve, ndoshta pak fëmijë më të rritur se sa. Po, po, e vërtetë. Ata që kanë të bëjnë me Jeronim Stiltonin. Atëherë, dy botimet e tjera që un kam në dorë, që janë edhe këto nga e njëjta kolan, titullohet Sa qejf të mendojmë. Është për fëmijë pak më të rritur, duke filluar nga 10 vjeç, 11 vjeç, janë konceptet e para të lirisë edhe të drejtësisë. Dhe fëmija në shkollë, kur merë një pjesë që duhet ta përtypi, ta asimiloj, aji e kupton njëherë qëfar do të thotë, në dzirë disa pika kryesore, dhe faza me lartë pasaj është analiza edhe vlerësimi. Dhe pikërisht ta libra këtë duan të synojnë kanë, dhe më thënë e kanë shumë të fuqishme këtë anën didaktike. Indimon fëmijet të mendojnë. Këto janë libra të temi janë konceptet e para filozofike, që një fëmi duhet të ti kuptoj dhe të bëj dhe analizë në vetë, dhe më thënë, në lidhje me këto koncepte. Libri i parë që kam në dorë, nuk është e drejtë. Është shumë interesant fakti kur lexon këtë libër që gjë që ne e dimë të gjithë, por kur e lexojmë e kuptojmë, që një fëmijë më përpara mëson pa drejtësinë, çfarë është e padrejtë dhe pastaj dhe çfarë është e drejtë në asaj që duhet. Sepse me atë ndeshet fillimisht. Për shembull, që fëmijë ai mund të ndeshet në një situatë ku nëna ndan një tortë dhe nuk e ndan në pjesë të barabarta, po dikujt i jep më shumë, dikujt më pak. Atëherë ai kupton që kjo është një padrejtësi. Po. Dhe ngulmon që të vijë drejtësia në vend, qoftë duke e kërkuar, duke e kërkuar, duke arsyetuar që kjo nuk është e drejtë dhe ndoshta edhe duke bërtitur në fund kur kupton që nuk gjen zgjidhje. Dhe ai kupton që kjo është e padrejtë dhe secili duhet të marrë atë pjesë që i takon. Por gjithashtu, duke lexuar ai kupton që përveç se të kërkojmë të drejtën, drejtësinë në gjërat që ne bëjmë, edhe në qoftë se ne bëjmë gjëra që janë kundër rregullave që ka vendosur shoqëria, po. Ndëshkohesh. Për shembull, ti marrësh dikujt të vjedhësh, po e them pak më. Të marrësh diçka që s'e përket ty, nuk të përket ty, atëherë ka një ndëshkim. Qoftë për fëmijët që janë ndëshkimet, po themi një kur të heqë vërejtje, qoftë të rriturit që mund të përfundojë deri në burgim. Atëherë ti do ndëshkohesh dhe fëmia vendoset këtu përpara një dileme të madhe. Atëherë drejtësia të shën nga gjëja më e mirë në botë, sepse na jep secilit atë që na takon, po që nga dhe gjëja më e keqe në botë, sepse na dënon kur nuk bëhen gjërat sipas rregullave që kanë, standardeve që vendosen në shoqëri. Në vogëli fillon mësohet që shoqëria ka një moral, ka ca norma, ka ca rregulla që kur të rritemi do quhen ligje. Mirë, se kemi parë fare kohën, na ka fluturuar minutat, megjithatë besoj që tham gjëra me shumë vlerë, pasi e rëndësishme është që në asnjë moshë të mos i largohemi librit. Dhe nëse fëmijët fillojnë le të themi e kanë këtë vazhdimsi të marrin të librit në dorë, ashtu do të vazhdojë dhe rritja, edhe mirëritja e tyre. Unë falenderoj shumë, do të uroj punë të mbarë. Faleminderit dhe juve. Miqtë mi dhe unë ju falenderoj që qëndruat në shoqërinë e Rezediellit edhe në ditën e sotme. Ju përshëndes, do të shihemi sërish nesër në orën 8:30 së bashku. Mirupafshim.